flasim tani për një patologji e cila është në fakt një ndër patologjit më degenerative të sistemit nervor, pa diskutim, është shumë problematike. Njerëzit ndonjëherë as nuk e kuptojnë se simptomat janë të shumta, prandaj quhet edhe skleroz multiple. Jo vetëm simptomat, por edhe efektet që jep në trupin ton. Dhe është një sëmundje e cila rishtazi ka filluar të njihet në pjesën shkencore. Kur them rishtazi, nuk them vitet e fundit, po besoj diku te vitet 80, paktën më sa kam parë unë, ka filluar që të bëhet shumë më popullore, që të fillojnë edhe të ta njohin njerëzit, t'i vënë një emër këtyre simptomave, të cilat janë të pashpjegueshme nga vinë. Nuk ka një kurë me sa di unë, ja, deri tani. Prandaj kemi ftuar në studio Marcelën, mirëmëngjes Marcela Burra. Ti je nutricioniste, sot merresh pa diskutim me nutricion, me gjithë çfarë përfshin kjo fushë. Megjithatë ti sklerozën multiple e ke jetuar dhe je njohse shumë e mirë për shkak të asaj çfarë ty të ka ndodhur, eksperiencës, por edhe studimeve pasaj që ti ke bërë. Patjetër. Se ti je veçëruar. Po, po. I faleminderit sërish për ftesën. Skleroza multiple, pas siç e thatë, është një patologji që sot është zgjeruar shumë. Dhe multiple do thotë shumë thjesht, do të thonë që ajo ka shumë simptoma, të cilat, do të thonë, janë kanë ardhur duke u shtuar. Siç thatë edhe ju, para 10 vitesh, 20 vitesh kjo patologji nuk njeh, dhe unë në fillimet e para të sëmundjes, do të thonë kur kam shkuar për t'u vizituar, për t'u diagnostifikuar, më thanë që ke nga stresi, do të thonë nuk ishte akoma ende përcaktuar në Shqipëri në atë kohë. Më thonë që se çfarë ishte? Më thonë thjesht ishte një më ke problematika tek gjunjët, do të ke nga ana psikologjike, duhet të dalësh, do të thonë ishin trajtimet e mjekëve në atë kohë. Më pas 10 vjet mbas agravimit të sëmundjes, pastaj doli një emër që ishte skleroza multiple, dhe sot është zgjeruar dhe është bërë si gripi, domethënë që çdo gjë do po përfshihet tek pjesa e sklerozës multiple, por që faktikisht në sugjerimin tim dhe në eksperiencën time nuk ndodh. Nuk është çdo gjë skleroz multiple. Nuk është çdo gjë multiple. Nuk është çdo gjë e përfshirë në këtë sëmundje. Pra, kjo është një sëmundje që përfshin sistemin nervor, domethënë është një sëmundje demineralizante, domethënë klofi nervor për një arsye ose për një tjetër që unë lidh kryesisht me ushqimin, agravohet dhe në bazë të agravimit të saj agravon dhe situata e pacientit. Këto simptoma mund të përfshin sistemin okular, pra pacienti mund të shikoj dy fish, ose mund të përfshin sistemin e të folurit dhe motorikën, dhe më thënë ekstremitetet e duarve ose të këmbëve, që mund të jenë pasaj deri në paraliza apo agravimet të tjera të humbit e kulibrit, edhe kjo është karakteristik. Por jo çdo gjë, dhe më thënë humbit të ndjeshmërisë dhe të ekstremitetetve të duart, apo problemet të syve mund të cilësohet si skleroz multiple. A ka specifikisht ndonjë le ta themi simptom që një njeri duhet e kupton që ka diçka që lidhet me këtë? Jo detyrimisht, sepse duhet shkosh të diagnostikohesh, pa diskutim. Unë gjithmonë insistoj te diagnostifikimi. Është shumë i rëndësishëm dhe ke shumë të drejtë. Humbja e ekuilibrit për shkak është një karakteristikë. Pra jo marrja e mendjes, sepse ka shumë njerëz që ngatrojnë, më thënë, jo të marrin mend dhe detyrimisht mund të keni sklerozë multiple. Humbja e ekuilibrit është një karakteristikë. Sigurisht sensitiviteti i duarve dhe i këmbëve, por jo detyrimisht, më thënë nëse ti ke këto të katërta, mund të jetë një përcaktim. Kur themi sensitiviteti? Unë bjen ndjeshmërisë, do më thënë. Po, pra nuk ndjen. Nuk ndjen, fillon e nuk ndjen, dhe kjo pa ndjeshmëri si tu ashtë përhapet në pjesën e kraut, ose të këmbës, ose në pjesën për shumë në rastë. Pra vjen nuk ndjen nga gishtat, pas të fillon e kap, do më thënë, agravohet, do më thënë, bëhet kronike, kjo është termi kronik, do më thënë, mund të prekë për shumë rastin tim, ka prekur gjysmën e trupit. Do më thënë pjesën e kokës, të kraut dhe të këmbës, do më thënë që ka qenë rezultuar në atë kohë në paralizë. Dhe kur thua që ka prekur, do më thënë, çfarë ndodhi? Pjesë nuk është e erdhi bum në një ditë, absolutisht. Unë kam pasur dy episode të smundjes, kam pasur që në moshën 20 vjeç, si thash kur shkova te doktori dhe më tha që ke nga stresi, do më thënë, dhe faktikisht në atë kohë kaloi, nuk ishte aq e agravuar, ndërkohë smundja u përsëri 10 vite më vonë. Do më thënë, dhe atëherë në atë fazë erdhi akute, do më thënë fillova të humbja ndeshmërinë avash avash, por ndërkohë duhet të them dhe këtë gjë që kaloi një do më thënë një stres shumë të madh në pjesën personale, do më thënë problematika me punën, të jetën personale që ndikuan patjetër në agravimin e patologjisë, kur unë shtrova në spital dhe aty pastaj humba komplet ndeshmërinë, do më thënë trupit që dhe pastaj pjesën e historisë besoj dini, u shtrova në spital edhe ti ke thënë, ke dalë në media, ke thënë historinë tënde personale. Në fakt, ti je shembull për të marrë në këtë drejtim, sepse shumë zonja, zotrinë, persona që vuajnë nga kjo patologji, shohin tek ti shpresën.
Po, dhe përpiqem gjithmonë që t'i jap mbështetjen time, duke i dhënë elemente pozitive, dhe them gjithmonë që ajo pjesë është shumë e rëndësishme, është ana psikologjike e para. Patjetër, ushqimi. Se do ndalemi, vetëm ta shtyvem. Nuk është, por ana psikologjike është shumë shumë e rëndësishme, domethënë të bëheni egoist në kuptimin pozitiv, egoist në sensin të mendoni për veten, sepse në përgjithësi janë njerëz që kanë për shembull ngashërim emocional, njerëz që nuk e përballojnë që janë për të tjerët, domethënë, them në ato momente që ju ndodh diçka e tillë, frenoni dhe mendoni për veten. Domethënë, kjo është. Në fakt unë Marcelën e shoh që në të dyja episodet që ka pasur këto simptomat sklerozës multiple, ke pasur pikërisht situata stresuese, shumë po, të mëdha. Ana e lidh automatikisht stresin me këtë sklerozë multiple? Patjetër që ndikon, por edhe ushqimi është një pjesë shumë e rëndësishme. Domethënë, nëse referohem ushqimit për pjesën e parë dhe të dytë të sëmundjes, patjetër që ushqimi im në atë kohë ka qenë jo ka që kujdes shumë sa që është tani. Pa kontroluar. Absolutisht pa kontroluar. Në pjesën e dytë të smundjes, unë mendoja që jetoja, domethënë në mënyrë, si thua, adekuate, domethënë mirë biologjike produktet, por prapë nuk ishin e duhura, kupton? E duhura ishte momenti që braktisë në spitalin dhe ju nështrova këtë lloj regjimi, që ishte një stil jetë për mua. Në atë moment pastaj unë filloi të rikuperohesha. Rikuperimi shumë i mirë ishte pjesën e parë, domethënë 6 mujorën e parë. Por si thash, ky është një moment që kërkon sakrificë, për kushtim dhe është për ata njerëz të cilët vendosin të mendojnë për veten. Okay. Kjo është shumë e rëndësishme. Më pëlqen shumë kjo. Ndalemi tani tek ushqimi, sepse skleroza multiple, sipas shumë studimeve, po unë e marr nga ti, sipas teja praktikisht me që të kam përballë, lidhet fort me ushqimin. Si tani? Më shpjego pak. Shkaku parësor i saj, domethënë i degradimit të saj si smundje janë qumshit dhe nën produktet e qumshit. Pra, në momentin që laktoza. Ju, po, laktoza, dhe më thënë, në momentin që ju jeni të diagnostifikuar me skleroz multiple, ju detyrimisht duhet të eliminoni totalisht laktozën. Bëhet fjalë produktet e qumshit, të kosit, të djathtë, të gjitha produktet shtazore nga lopa. Më thënë, ato janë vetëm nga lopa apo nga delja dhe nga këto apo të gjitha? Edhe ato kanë laktozë, kanë më pak, por për mendimin tim, në momentin që ju keni një patologji, mirë është që të bëni zero, domethënë të gjitha produktet e shtazore. Okej. Okay. Më thënë dhe ti referojnë kryesisht produkteve të sojës së bajames. Më thënë dhe non produkteve të tyre, qumshit bajames, kosit, djathi, salca, rikota. Më thënë të bëni një ndryshim të stilit të jetës, më thënë do eliminojmë disa gjëra, ama do të zëvendësohen me disa të tjera. Në vend të dytë pasaj janë produktet me gluten, dhe këtu referohemi bukës, makaronave, petullave, të gjitha produktet që vijnë nga mielli i grurit. Më thënë duan eliminuar dhe këto janë dy faza shumë të rëndësishme për sa i përket sklerozës multiple. Që domethënë është si thua 50-60% e punës. Okay. Pastaj duhet të bëjmë një stil jetë që të vendosim që shiko, ne do të jetojmë me këtë mënyrë, dhe më thënë, ky është një stil jetë që ne do të adaptojmë dhe do të bëjmë stil jetë, po, sepse është një stil që nuk ka porcione dhe sasi. Thjesht, dhe më thënë, ju do të ulim... Të eliminosh disa elemente. Të eliminon disa elemente dhe të përqafoni disa elemente të tjerë, që sigurisht për guzhinën tonë janë të reja, por jo të pa absorbushme dhe jo të pa konceptueshme. Dhe jo të pa gjendshme. Dhe jo të pa gjendshme, domethënë sot, kështu që për këtë arsye edhe ne kemi menduar që të prodhojmë të produkte dhe të ndihmojmë, domethënë në këtë pjesë që të gjejnë veten dhe të gjejnë produktin dhe më pas mund ta bëjnë në shtëpi, shikojnë mundësitë e tyre, domethënë. Në fakt, Marcela tha që këto janë produkte që duhet t'i eliminojmë në momentin që jemi diagnostikuar me këtë sëmundje. Disa këshilla për ato që na ndjekin, a vlejnë këto eliminime, le të themi, apo minimizime, se ndoshta eliminime jo, dhe pa pasur një simptom apo këtë sëmundje? Patjetër. Qumshi, domethënë dhe miti i qumshit, sa ka ardhur dhe është sfumuar në një farë mënyrë. Qumshi vërtet ka kalcium, por ne nuk e depozitojmë në formën e kalciumit, ne depozitojmë në formën e çisteve dhe kjo bëhet pastaj një problematik më vete. Kështu që miti i qumshit ka shumë kohë që ka rënë. Megjithatë, njerëzit që nuk kanë patologji mund të konsumojnë për shumë produktet e dhisë ose të deles, por në një minimizim, domethënë. Momenti mas që mas pak më, pak më të vogël. Momenti që ata konstatojnë që kanë një patologji, domethënë pjesa e parë që duhet bëjnë është eliminimi i glutenit dhe laktozës, që është detyrimisht, domethënë. Dhe aty do të shikojnë dhe të gjithë njerëzit po ta shikosh, nëse bëjnë këto lloj ndryshimesh, kanë më njëherë domethënë ndryshimin e organizmit të tyre bie në peshë. Shikojnë për shkak që shumë simptoma minimizohen. Domethënë dhe kjo është tregues i drejtë për drejtë që trupi i tyre po detoksifikohet dhe ndërkohë po ushqehet me ato nutrient që ai gjen domethënë si të pranueshëm. Nëse i eliminojmë këto ushqime nga dieta tona ushqimore tani, kemi më pak gjasa që të prekemi nga... Patjetër. Qumshi, skleroza multiple. Viçi domethënë është edhe viçi kur ushqehet me barë nuk rikthehet me qumshin. Ne jemi vetëm gjitar që rikthehemi qumshin dhe madje rikthehemi qumshin në një gjitar tjetër. Kështu që kjo është pak pastaj problematikë se si është promovuar qumshi, kështu që
Pra, gjithatë, ushqimet që duhet të eliminojmë në rast se nuk do donim të prekeshim në të ardhmen nga kjo. Patjetër, është laktoza dhe gluteni. Pa.